Watch player qëtë simin e thell për deklaratën tërësisht jo vetëm palishme, por edhe tërësisht papërgjeshme të kryeministit Rama, drejtuar policisë shtetit. Dua të dënoj heshtjen e drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit që nuk më habit as pak për të deklaratë që shkel rëndë ligjin policinë e shtetit dhe që është një thirrje praktikisht e hapur e përdorimit të policisë në zgjedhje, kur unë kam bërë qartë që përpara që tashmë është qartë që segmentet e policisë që kanë përgjegjësi për nxitjen e prodhimit dhe trafikut të drogës kanë marrë për detyrë të cënojnë zgjedhjet me veprimet e paligjshme ose mosveprimet e tyre në zbatim të ligjit. Kjo është shumë e qartë. Në 26 qershor ndahet policia e shtetit nga policia e krimit dhe drogës dhe policia politike që bën thirrje për të hequr kapelet e për të mbledh vota për rilindjen, një akt skandaloz, i turpshëm, kriminal, antishtet dhe i kosisht edhe me gjithë kriminalet e banditët që janë lëshuar në njëje në këtyre loj policës për të bërë presion qytetarve. Faleminderit.